Ky është momenti kur Giuliano Miho arrestohet nga policia. Vetëm disa minuta më parë kishte bërë një krim të tmerrshëm, ka vrarë një person. 39-vjeçari goditi me thik një 24-vjeçar. Ai quhej Jimmy Bakaj. I riu dërgua në spital, kishte 3 plak të rënda, pavarësisht një ndërhyrje kirurgjikale nuk ja doli dot. Bakaj humbi jetën në shtratin e spitalit. Por çfarë i lidh autorin dhe viktimën në këtë krim makabër? Është një grua. Prej disa kohësh Jimmy Bakaj, viktima, kishte nisur që të bashketonte me një 33-vjeçare. Ajo është ish gruaja autorit Giuliano Miho. Prej 9 muajsh ata ishin divorcuar. Gruaja kishte marrë me vete 2 fëmijët që i kishin bashkë dhe ishin larguar. Siç duket, ajo kishte nisur një jetë të re me Jimin, që do të prishej në mes mbrëmjen e 5 korikut. Zëngat mes tyre kishin qenë të shpeshta, e njëta gjë ndodhi edhe të premten. Jimmy dhe Giuliano janë hasur sërish në rrugë. Pas debatit, 39-vjeçari goditi me thik të dashurin e ish gruas. Pas krimit, ai nuk është larguar larg nga vendi i ngjarjes. Një patrull dhe policisë e vuri në pranga dhe vendosi në qeli. Menjëherë pranoi autorsinë e vrasjes, por tha se është ndituar si ishte fyer rënd nga viktima. Më pas deklaroi se thika nuk ishte e tij dhe thjesht kishte tentuar të mbrohej gjatë përleshjes fizike që kishin pasur. Sipas tij, ish gruaja e ka ofenduar, ndërsa viktima i bënte karshëllik të gruaja. Gruaja më merrte në telefon dhe më thoshte se po kënaqej me të dashurin e ri, më kërkonte para për fëmijët. Edhe Jimmy më vinte te puna dhe më bënte karshëllik. 39-vjeçari punonte në një lavazh. Sa i përket ish gruas së tij, mendohej se ajo është njohur në rrjetet sociale me 24-vjeçarin Bakaj. Ajo është marrë në pyetje nga policia, por pas ngjarjes ka qenë tronditur psikologjikisht. Jimmy, 10 vite më i ri se ajo, ishte nga Tepelena. Ai kishte shkuar në Fier, në lagjen ku u vra, që të jetonte me 33-vjeçaren.